gjatë sulmit të datës mes datës 23 dhe 24 shtator, dëmtimet e mia kanë qenë në lidhje me gjatë tërheqjes së rështerit Frim Bunjaku, tashmë herojit Kosovës, për shkak sulmeve që janë bërë nga grupi që ne jemi sulmuar. Dëmtimet që kanë pasur kanë qenë në gjuhë gjatë tërheqjes dhe normalisht edhe traumat psiqike janë gjatë breshrive të armëve dhe sulmeve të ndryshme që bëhen. Gjendet një urë ku të shpijen në brendësi të fshatit. Dhe aty kemi vërejtur se janë të parkuar 2 kamion që bënin blokimin e hyrjes në fshat. Dhe kemi informuar se në urën e fshatit Banjska gjenden 2 kamion cilë të blokojnë rrugën për hyrjen në fshat. Nga dhoma komanduese kemi marrur urdhër që të bëjmë ekzaminimin e atyre kamionëve dhe të shohim se çfarë ka aty përreth. Unë personalisht, pasi që isha edhe si udhëheqës i ekipës, kam bërë kontrollimin sipërfaqësor me anë të ndriçimit që i kemi pjesë e uniformës. Gjatë atij kontrollimit kam vërejtur se kamioni i cili ishte më afër rrugës e kishte derën hapur, ndërsa kamioni në brendësi të fshatit, më brenda urës, ai nuk e kishte derën hapur. Dyshimet e tona ishin sepse ne edhe më herët kemi hasur në këso blokadat të rrugëve, gjatë gjithë këtyre blokadave që janë bërë në për pjesë të ndryshme të Mitrovicës, neve na ka lind dyshimi se aty ka të bëjë me një diçka që nuk është e zakontë. Pasi që i kemi dërguar ato imazhe, sepse na është kërkuar nga dhoma komanduese që ne ti dërgojmë imazhet se çfarë ka aty, edhe përmes fotove, edhe përmes telefonave që kemi kontaktuar, edhe përmes radiolidhjes. Na është thonë që të presim aty, sepse do të vi një patroll tjetër nga stacioni policor i Zveçanit, që të në asistoj neve dhe të në ndihmoj të largojmë kamionet nga rruga. Ka rritur patrolla nga stacioni policor i Zveçanit, kanë ardhur me 2 vetura, 2 policë që ishin me mua. Njëri është vendosur të 2 kamioneta që kanë qenë për skajt rrugës, që të më mbuloj nëse ka ndonjë gjujtje me zjarr, dhe tjetri ishte i vendosur në veturë për veprimet e tona që do t'i marrmi gjatë punës që kishim vendosur, që na ishte urdhëruar ta bëjmë. Njëri nga pjesëtarët e stacionit policor të Zveçanit erdhi me mua. Ai u ndal tek kamioni i cili ishte më jashtë rrugës, më jashtë urës, dhe ku ishte dera hapur, ndërsa unë u futa në fëllësi të kamionit tjetër, jam hyp në kamion e kam qel derën. Po sa kam hapur derën, në ato momente kam dëgjuar një shpërthim, një detonim, dhe kam filluar gjujtjet në drejtim të pozicioneve tona. Unë për një moment jam larguar nga kamioni dhe jam nisur në drejtim të policëve ku ata ishin të vendosur. Dhe në atë moment, gjatë shkuris aty, kam vërejtur se nga i detonim, njëri nga pjesëtarët tonë, që në fakt ishte Afrim Bunjaku, ishte i shtrirë për tokë, a ishte plagosur në fëtë. Plaga më e madhe ti ishte në fëtë. Kishte gjakderdhje të madhe. Unë ju afrova afër, ishte e pamundur që të bëja një ndalje gjakderdhes apo të jepja një ndihmë, sepse në drejtimin tonë ishin gjujtjet të parreshtura, të kalibrave të ndryshme.